Kam fillu karrierën si futbollist 15-16 vjeçor në Ramin Sadik, këtu në Prishtinë. Po ja ku përfundova në politikë. Po tash dikush më thonë, thoi janë 20 ekipe ja qillove diku në kampionatet e favorizoi për një dy nuanca Francën. Po kam qenë sportist e ato kozë i dedikuam. A vazhdon me qenë ala sportist se shohim do ecje do vrapime në për gërmije në për po, parqe të ndryshme nuk kem nuk po i lenon i kem pas në qyre për shkak që tu i dhon zor pak si shumë se tash që thonë ta serbisht atë fjalën e përdorshin karoserin duket për jashtë po na duket vetja e lëmit po mbrana motori ka filluar me shuka pak po ne kështu me noti pigrahim atën dëgjam e kam pas një problem të madh me një operim të kombës se kam thy kombën kështu një 4-5 vena atje edhe javën e kaluam e ke qenë në Shqipëri pikrisht për kombën se po për javës të kaluam jemi duke diskutuar për e vërtetë misionin atë do të shkoj në operim javën lashtë do të më ngjani një mujdet sepse çashtu për shkak sportit u thirrë kjo kohë, çashtu të jap zor, e kupton? Po, sportist i dedikum me shpirt, foti kur e theva këtë kohë shtova pesh shumë, këtë kohë sa kam qenë në parlament, e tash kam filluar të ndot prapa aktivitetin fizik çaq shumë, saqë so jam rënë vetë, jam kthyn atë arsye. Po, gjatë ti muj kam filluar kampionati. Ta them edhe këto, kam filluar karrierën si futbollist, 15-16 vjeçor në Ramin Sadik, këtu në Prishtinë. Po ja ku përfundova në politik kurse kisha ditë. Garant atje e shkon pak më mirë. Këtu një lloj futbolli është. Këtu futbolli është me kamë me dur, me të dyjat. Kamë fillu kampionati tash këtë muaj. Po. Ku ne sheh si favorit? Shiko, na kemi biseduar me këta djemë të mi, që janë po ashtu sportistë tash shumë të dedikuar, edhe po shtymi tash kush po bën analiza më të fortë. Mendoj që ky kampionat për herë të parë i ka kogja të nivelizu me një 4-5 ekipa, dhe nuk kisha me thonë që njona është një favorit shumë absolut largë të dytës. Kushen që do 4-5? E, tash po të thëmë, e favorizoj për një dy nuanca Francën. Jo vetëm përshkak të Mbappes, për përshkak të një mesfushët të jashtë zakonshme që e ko, e ata që e përsjedin futbolin, që thot një thonë një vjetën mesfusha është Chelsea, sepse lunë me dy reportet, edhe me mbrojtjen edhe me sulmin. E shoh një Anglit të fort me Fodenin, me Bellinghamin, që për para s'kam pos kapital të letore sigur këta dy, edhe kam e shku spa ku dhe në gjithë në finale. Shoh jashtëzakonisht mirë Gjermanin edhe Spanjën në qëtë grup, edhe dy ekipa shumë interesante që gjithë mund kanë bo probleme, që nuk është që veç boj probleme, për kanë lojë shumë ekipore, Belgjika dhe Portugalia. Pro tash dikush më thonë, thuj një 20 ekipe ja qilove diku në kampionatit, po mene që 105-6 janë kryesoret për titullin, po një ndava pak kush është ma favorit. Dhe që nga Franca, Anglia, edhe pastaj këto tjera të Spanjë, Portugali, Gjermani.